Në rrug, kafe, në shtëpi apo në organizime miqësore është gati pamundur të mos komentohet për UEFA-n dhe vendimin e saj për ndeshjen Serbi-Shqipëri. Por nëse UEFA është ndruar në kryefjalën e debatit sportive politik, në pyetëm qytetarët realisht se çfarë din për UEFA-n. Nga pyetjet, vetëm një përgjigje të saktë për përkufizim morëm, ndërsa shumica e qytetarëve ironizon se nuk e njohin UEFA-n dhe shprehin mlefet ndaj saj. Kush është UEFA? Institucioni më i korruptuar për moment, themi ne. Si do të duk vendimi? Katastrofik. Ku ishin tre pikshit? Kush e meritonte? Po ne, më kush tjetër? Kush të meritonte? Serbi. Si paraqit Federata Shqiptare e Futbollit. Oh, deri diku. Mirë, deri diku. Çfarë është UEFA? Kush është UEFA? Së dimë edhe ne kush është UEFA. Nuk e njohim. UEFA është vendimet për futbollin me UEFA. Vendimet për futbollin, drejtësi, drejtësi. Edhe si u duk vendimi për Shqipërinë? Lena duket shumë e padrejtë për Shqipërinë. Për që bëni Serbia ka Shqipëri, sepse Serbia ai duke e drejtë që futbollistat, tifozët, trajnerët, çfarë ishte me karrike kokë shqiptari dhe shqiptari ishte vetëm. Ai ka qenë luftë, ne luftë nuk kemi qenë, kemi qenë drejtësi. Kush është UEFA? Nuk e njohim fare. UEFA është një institucion që si gjithë shumica e Europës nuk na dorë UEFA. Mendoj që është një organizat jashtë çdo lloj kontrolli politik të mundshëm nga çdo shteti që bën politikën e saj sipas mënyrave të veta. Si u duk vendimi për Shqipërinë? Besoj totalisht i padrejtë. UEFA, normal që mori vendimin që asaj ju duk më i drejti, por që për popullin shqiptar mendoj se nuk është i drejtë, ashtu dhe siç për çdo futbollist i cili ishte pjesë në atë lojë dhe që nuk u ndiej vlerësuar pas këtij vendimi. Vendimi i UEFA-s ishte i padrejtë. Dhe që duhet kështu të jep të pikët Shqipërisë. Kush është UEFA? UEFA është unioni më i madh i futbollit. Si të duk vendimi? Vendimi nuk ishte i barbart, nuk ishte i drejtë. Se fakt Shqipëria duhet fitote, po... Se e bëgjan rasistës. Si për kufizim në faqen zyrtare shkruhet, UEFA është unioni i shoqatave europiane të futbollit, është organi qeverisës i futbollit europian. Kjo është një shoqat përfaqësuese e demokracisë, dhe është organizata kryesore për 54 shoqata kombëtare të futbollit në të gjithë Europën. Po për vendimin e saj, pakënaqësia në Shqipëri vijon jo vetëm me thirrjen në rrjetet sociale, por edhe me anë të protestave, ku një host të futbollit, tifoz, shoqëria civile manifestuan përpara piramidës.